Fiskale. Ju, si Fondi Monetar Ndërkombëtar, keni qenë shpesh kundër amnistisë fiskale, por cilat janë shqetësimet tuaja konkrete në lidhje me Amnistinë Fiskale? Dhe pyetja e dytë në lidhje me Ministrinë e Financave, buxheti 2023, çfarë parashikon dhe a do të ketë rritje pagash për sektor të tjerë, duke qenë se ne jemi dhe në një situatë krize për shkak të luftes së Ukrainës? Faleminderit. All right, I'll take the fiscal amnesty question first. We review the proposed tax amnesty law that was released for public consultation in June or July. So, and also we provide our comments and concerns to the government. So just to answer your question, what specific concerns we have? First concern is the draft law. We think a draft law will likely damage tax morale. The amnesty, in our view, can be considered as a get out of jail free card for large tax evaders because it involves a substantial forgiveness of tax. This is in addition to a full waiver and of interest and penalties, and also granting of effective immunity from criminal prosecutions and further scrutiny. So this, will have long-term impact on legitimate taxpayers. If they, because they pay tax on time, but they have to pay regular tax at the tax rate. But for people under tax amnesty, in the proposed law, they will benefit a lot in terms of tax forgiveness. So that's the damage on the tax moral. That's the first concern we have. And we have, we think the government should consider changing the tax amnesty to a voluntary disclosure program. The two differences here, countries implement a voluntary disclosure program because this does not waive tax liabilities. The other concern we have is even for voluntary disclosure program to be successfully implemented, countries need to meet two prior conditions to have a successful voluntary disclosure program. Actually, for the two conditions are these two. One is a sufficiently modern tax administration that is well equipped with robust information powers and adequate audit and enforcement tools. And this competence has been demonstrated to the public to ensure there's a credible threat of detection. So basically what that means this needs to be in place to give confidence that tax evaders who do not come forward will be pursued and punished. And there's unlikely to be another voluntary disclosure program. So this will be the last call. So this is the first precondition for a successful voluntary disclosure program. Second precondition is to have an effective AML-CFT framework that is able to mitigate risk associated with a voluntary disclosure program. So many countries around the world, many emerging markets and low-income countries, we have just recently issued a study on this. They do not meet the precondition for implementing a successful voluntary disclosure program. In the case of Albania, we have to acknowledge the GDP has made significant progress over years with IMF-TA support. But however, its audit and investigation capacity is still weak. Its collection enforcement performance is still poor, with many audit assessments going uncollected. And it has insufficient automatic access to third-party data, particularly financial account information. And on the second precondition, Albania still has strategic AML-CFT deficiencies. So that summarized, we don't think Albania has those two preconditions ready to successfully implement a voluntary disclosure program. Thank you. Në lidhje me pyetjen për buxhetin, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka dëbu përkthime. Okay. Ne kemi marrë
Pra, ideja është që ne e kemi marrë, e kemi rishikuar ligjin që kur doli për konsultim publik në muajin qershor, në muajin korrik pra, që në këtë periudhë. Dhe natyrisht që kemi paraqitur komentet dhe shqetësimet tona qeverisë shqiptare. Së pari, ligji për amnistinë, pra amnistia mund të konsiderohet si, pra projektligji mund të konsiderohet si një dëmtim për moralin tatimor, në kuptimin që mund të konsiderohet si një kartë për të dalë nga detyrimi i pagesës së të gjitha detyrimeve tatimore dhe për të ndihmuar apo për të favorizuar evazorët, duke qenë se përfshin një falje të konsiderueshme të atyre të cilët përveç këtyre kanë gjithashtu edhe një heqje komplet të interesave dhe të penaliteteve, të cilat mund të japin imunitet efektiv nga ndjekja penale, më falni. Gjithashtu edhe nga kontrolli i përhershëm i ligjit ose kontrolli konstant që ligji mund t'ju bëjë këtyre personave. Gjithashtu edhe fondeve të tyre. Qeveria duhet të ndryshojë ligjin e amnistisë në një program të deklarimit vullnetar. Por që ta bëjë këtë gjë, një program të deklarimit vullnetar duhet ta konsiderojë këtë program vetëm kur të ketë mbushur disa parakushte për një gjë të tillë, që do të thotë një sistem mjaftueshëm modern të administratës tatimore, që do të jetë i pajisur me informacion, me kompetenca të fuqishme në përmarrjen e informacionit, po kështu edhe me një sistem mjaft të përshtatshëm për zbatimin. Gjithashtu edhe në këtë pikë pra duhet të ketë edhe kompetenca të cilat janë të dëshmuara për publikun për të siguruar që ka një aftësi të besueshme për zbulimin, pra administrata tatimore. Natyrisht nevojat për të pasur një të tillë pra sistem dhe për të dhënë konfidencë dhe besim publikut është që të kuptohet që ata evazorë fiskale të cilët nuk deklarojnë, ata do të ndiqen dhe do të penalizohen për një gjë të tillë. Natyrisht është edhe një tjetër kusht i cili është kuadri i kundër pastrimit parave dhe financimit të terrorizmit, dhe ky është një kuadër i cili duhet të jetë i fortë në vend, ndërkohë që është shumë e rëndësishme të thuhet që përveç kësaj edhe sistemi i DPT-s, i cili natyrisht është zhvilluar me bashkëpunimin e FMN-s, me kalimin e viteve, falë ndihmës teknike, duhet të ketë akoma më tepër, duhet të ecë akoma më tepër, sepse normalisht duhet të forcojë kapacitetet e veta vetëm kontrollit tatimor, por edhe tentimit të mangësive të cilat mund të qëndren kontrollit tatimor, ndërkohë që aktualisht ky nuk është në këtë nivel, pra ka goxha probleme në momentin e kontrolleve tatimore në mbledhjen e ardhurave, por gjithashtu edhe në marrjen e informacioneve në sistem, nga palët e treta dhe në aksesin në këtë sistem. Por më tepër, siç e përmenda, edhe në studime që janë bërë në tregje në zhvillim dhe në vendet që janë në zhvillim e sipër, është e vështirë që të kushtet të përmbushen për të aplikuar një program të tillë të vetë deklarimit vullnetar, i cili kërkon të tilla kushte, përveç edhe kuadrit për pastrimin e parave, gjithashtu edhe kundër financimit të terrorizmit. Për shumë shkurt, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka dorëzuar projekt buxhetin për vitin 2023 pranë Këshillit të Ministrave dhe ne sot do të kemi një mbledhje për ta diskutuar atë dhe do t'ju bëjmë dije pas mbledhjes për detajet të buxhetit. Atëherë, Esmeralda Topi nga Faktori ka një pyetje për përfaqësuesin e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Në fjalën tuaj ju përmendët rëndësinë që ka mbështetja e shtresave në nevojë në kohë krize. Çfarë do t'i rekomandoni konkretisht qeverisë shqiptare në këtë drejtim dhe si e shihni mbështetjen aktuale